Koltoma i shtakut. Koltoma lindi në një familje fisnike me krahinën e shtakut. Ajo u gatu me normat matë mira burnore që i përkisnin një malsori të vërtet. Kulla në të cilën u rrit Koltoma e mësoj se si ta duash atë dheun me çdo çmim. Trojet shqiptare të asaj kohe lakmoheshin nga shumë pushtus të huaj dhe njëra nga ato ishte edhe ushtria Krajl Nikolës. Ushtria mizore e këtij çetniku kishte menu me msyll dhe krahinën e shtakut dhe pikrisht dhe kullën e Koltomës. Krajl Nikola kishte menu me bat njajtën gjansi që kishte ba me shumë vendet e malsis, por llogaria e Krajl Nikolës duket se kësaj heret me kullën e Koltomës do të ishte e pa llogaritur mirë. Ushtria Krajl Nikolës e njoftën për luftimet e saj mizore msyn kullën e Koltomës duke plaçkitur çdo gjë me vlerë. Koltoma, i revoltuar nga ushtria, roku pushken dhe u betu se kullën e Koltomës shtrejt kam je pagu Krajl Nikola. Kris si pushkan malet shlakut, kutrimi Koltoma vrau pes ushtar dhe plagosi disa tjirë. Pas humjeve të mla që psoj ushtria Krajl Nikolës, ata detyrohen të tërhiqen. Për Krajl Nikolën, ishte një humbje malë dhe turpshme. A ishte betuar se Koltomen do t'a zinte të gjallët, do t'a vriste me dorën e vetë. Pas luftimeve me ushtrinë e Krajl Nikolës, Arashbala e këshillon Koltomen të largohet nga shtaku, sepse Krajl Nikola nuk do të rrinë pa u hakmar. Arashbala dhe Koltoma e bajnë pleçnime shku të dajt në gur të Lekës, ku atje Krajl Nikola ka të pa mundun të arri. Pas disa kohësh, afijet e Krajl Nikolës kishin mësu se Koltoma është në gur të Lekës. Me të marrën vesh lajmin, ushtria Krajl Nikolës mobilizohet për të zanë të gjallë Koltomën e shlakut dhe për ta sjellë para Krajl Nikolës. Krisi pushka në gur të Lekës, ku luftimet zgjatën për 9 orë rresht. Kulle kësaj heret, ushtria Krajl Nikolës nuk e arriti qëllimin për të kapur Koltomën e shtakut. Koltoma arriti të shpëtoi me trimëri dhe kësaj here rrethimit të ushtrisë Krajl Nikolës, ku ai nuk arriti ta zinte të gjallë Koltomën. Trimat si Koltoma i shtakut do të kujtohen gjithmonë në trojet tona.